Përballë dyshimeve të ngritura për gjovënje ndaj 42 vjeçarit Egli Proga, autori i vrasjes Denis Smeçe ka dhënë një tjetër version përpara oficerit të policisë gjyqësore. Në dosjen e prokurorisë të zbardhur nga Top Channel, pak pasi është vetërzuar në ambientet të komisariatit të policisë Pogradec, i shoqëruar nga avokati i tij, Denis Smeçe pretendon se nuk e njihte Egli Progën, por sipas tij, ai e ka ofenduar pa shkak pasi ishte në gjendje të dehur. Gjatë kohës që ishim të ulur në lokal, vjen ky djali, emrin nuk ja di. Ai na ka përshëndetur dhe ka hyrë në lokal. Në një moment mua më kanë mbaruar cigaret dhe kam hyrë brenda i kam thënë pronarit të lokalit për cigare, por atje ky djali më ka thënë: "Ja se të jap unë një dhe për respekt ja mora." Sa kam kthyer kurrizin ky më shau. Unë i kam thënë: "Po hajde pak të flasim." Ai më shau sërish dhe kemi dal jashtë. Un kam dashur t'i fus një shpull ta qetësoja, por sa jam afruar kam ngritur dorën, ai është rrëzuar në tokë dhe nuk u ngrit më. Mua nuk më është besuar hiç dhe pasi jam friksuar nga situata jam larguar. Dua të them se kisha gjithë ditën që konsumoja alkol dhe me sa pash edhe ai ishte i dehur, thuhet në deklaratën e autorit të vrasjes. Denis Smeçe është prehur i penduar dhe i kërkon falje familjes, duke theksuar se nuk ishte qëllim as ta vriste dhe as t'i shkaktonte dëmtime.